Dorëzohet në policinë e kryeqytetit njëri nga autorët e vrasjes së teknikut të kondicionerit Indrit Çelaj. Afro 3 muaj pas ngjarjes së rënd është dorëzuar njëri nga vëllezërit Kusi, Griseldo Kusi. Dyshohet se ai së bashku me vllain tjetër, Albano Kusi, që është ende në kërkim, qelluan për vdekje me armë zjarri Indrit Çelaj në datën 22 gusht të këtij viti. Çelaj ishte duke punuar në vilën e familjes Kusi për riparimin e kondicionerit. Burimet të policisë konfirmojnë se dorëzimi i 31 vjeçarit ka ardhur si rezultat edhe i presionit të afërmve.